Lorik, edhe një ndeshje e mirë, mas asaj me 5 me Vllaznimin, dikun deri në minutën e 28-24 ishin në lojë, patët ritëm të mirë epërsinë prej 12 pikëve, mirëpo e humbët, ke një seri prej 19 me 0 në fund e skuadrës së Vllaznimit, çka vendosi sonte? Çereku i katërt, na kena udhëheq tre çereka, s'mujtëm me majt atë energjinë që e tregu mbrojtje, nashta edhe lojtarët u lodhën, nuk e di, po çereku i katërt, edhe ju i dhamë gjujtje të lira shumë, edhe fast break ata shënu shumë, kështu që nuk arritëm m'u kthy mbrojtje edhe çereku i katërt ke fitimtar. Çka po i mungon Borës? Një lider. Një? Lider. Një lider. Në aspektin e playmakerit apo? Një lojtar që është lider në fushë. Faleminderit. E ndëgjuat trajnerin Lorik Kllokoshin, i cili me lirisht mund të themi me shumë sukses e ka zëvendësuar Minçevin përkundër disfatave.